Probleme nga reshit e shiut në qarkun e Gjirokastrës, ku si pasoj vërshimit të projit të qullos, ka pasur probleme në rrugën nacionale Gjirokastrë-Kakavi. Prezenca e nerteve në rrugë vështirësoi qarkullimin e automjeteve. Shtabi i emergjencave civile ndërhyri për heqjen e gurve dhe pastrimin e rrugës për të normalizuar situatën. Situatën ngjashme edhe në Gërhot, ku nga vërshimi i projit në rrugë pati prezencë të madhe balte dhe inertesh. Situatë rënduar në qarkun e Dibrës, ku kanë rinisur dhe reshit e borës, në disa zona të thella si Lur, Kalaj Dodës e Lisht, ku raportohet se trashësia rrin në 15 cm. Në Bulqiz rrezikojnë të përmbyten disa banesa në gjon, pas prurjeve të shumta të drinit të zi që ka dalë nga shtrati. Në zonë ka prezencë të forcave të ushtrisë, që po përpiqen të kufizojnë vërshimin duke vendosur thas me rër. Në disa fshatra të Klosit dhe Matit janë prishur ura pasarel duke lënë të izoluar mira banor. Në qarkun e Kuksit janë konstatuar rëshqitje dherash në rrugët rurale dhe prurje nertesh nga përrejnë, por nuk ka zona të blokuara. Në Bajramcuri, lumi Tropojës ka shtuar prurjet duke rrezikuar daljen nga shtrati. Në qarkun e Durrësit është përmirësuar situata në Shijak, ndërkohë që konstatohen rrëshqitje dherash dhe inertesh në Kodër Curila. Në këtë zonë, së fundmi është investuar rreth 2 milion euro për rehabilitimin e kodrës, ku dëmet nga rrëshqitjet janë të konsiderueshme. Në qarkun e Lezhës dhe të Shkodrës, uji është tërhequr nga zonat e banuara dhe ka prezencë vetëm në tokat bujqësore. Ndërkohë korporata elektroenergjetike shqiptare ka njoftuar se në kaskadën e Drinit situata është nën kontroll. Prurjet janë 2150 m³ për sekond, ndërsa shkarkimet 1350 m³ për sekond. Përpasoi është ulur me 40 cm niveli ujit në liqenin e Fjerzës.